Donë se ishte i lumtët që po përmbushte një obligim fetar, detar nga Prishtina, Sabit Gashi, nuk ishte as pak i kenaqëm me kushtet ku thërë kurbani të cilin e kishte blerë. Ajo shpresë në atë thërëtore po mungonin kushtet elementare për të bërë thërën e kurbanit. Po jo qas po thërë po tash do farë kushtet fare janë, do qas u fare me ty. E qashtu si po duhet mu përbojt asoj fis. Nëse e manë fis një slome, duhet me prej kurban. Edhe qytetari Faik Rushiti nga komuna Podujevës u shpreh se thertoria që gjendet në tregun e kafshëve nuk ishte adekuate për të bërë therin e kurbanit. Mirë vëllai, pak pasari se gjakja si kish veç mund rregullu dhe ma mirë me disht. E për qështu për bëjke, po pash kish duhet ju. A ne pse therja kurbaneve kryen në kushte jo adekuate, aty nuk u palin inspektorët, as të komunës së Prishtinës dhe as të Agjencisë Ushqimit dhe Veterinës. Zyrtarët e Agjencisë Ushqimit dhe Veterinarisë thanë se inspektimi duhet të kryhet nga komuna Prishtinës dhe jo nga ata. Sot në vendin tonë, por edhe në gjithë botën muslimanët po festojnë Kurban Bajramin. Fest kjo e cila njihet me therin e kurbanit. Ky rit fetar është kryer edhe nga shumë qytetarë në Prishtinë.